Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma, jemi drejt për së drejti në radio televizionin Adria Net në rubrikën e përjashtme sportive, tashmë Adria Sport. Po për shkak të ndeshjes kombëtare son ditën e djeshme me Portugalinë, emisioni ynë është transferuar për sot, për të zhvilluar për sot në orën 9, pra siç jemi edhe në këto momente, ndërkohë që ne do të trajtojmë dy tema të rëndësishme siç është ajo e kombëtares, por edhe do të prekim edhe pak kampionatin kombëtar minutat e fundit të emisionit. Shqipëria në këto dy ndeshje eliminatore korri vetëm një barazim, ndërkohë që u munda Portugalia ditën e vonë në Elbasan Arena. Për të diskutuar rreth temës së kombëtares dhe të kampionatit kombëtar të futbollit, kam tre kolegë të mi gazetar këtu në studio me të cilët do të diskutojmë për minutat e gjatë minutave të këtij emisioni. Është Drilon Xhepollari, Drilon Mirserdhe, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Xhevdet, Xhevdet Spahiu, Klajdi Botli. Mirëmbrëma Klajdi, janë tre kolegë të mi gazetar, sikurse përmenda pak parë. Ndërkohë që filloj me ju Drilon, si janë këto dy ndeshjet e kësaj kombëtare? Çfarë morëm atë që duish apo u ndeshet diçka tjetër për ta kompletuar? Kanë qenë dy ndeshje, mund të themi, decisive për fatet e kombëtares. Si fillim po ndalem të ndeshja në Danimark. Ishte një ndeshje, në përgjithësi ishte një ndeshje e mirë nga kombëtarja, morëm atë që deshëm, një pikë që ishte shumë e rëndësishme për ëndrrën europiane. Kombëtarja zhvillovi, domthonë futbollistët zhvilluan një ndeshje të mirë në takimin e Kopenhagen. Patëm rastet tona, por ishte një ndeshje që ne mund ta fitonim, por edhe mund ta humbisnim, domethënë. Kështu që një pikë ishte shumë e kënaqshme për të dyja ekipet. Ndryshe mund të themi për ndeshjen me Portugalinë në Elbasan Arena, e cila u zhvillua dje. Kombëtarja në pjesën e parë pati disa probleme në mesfush, pati shumë presin nga kundërshtari, e cili zhvilloi të gjithë lojën në sulm, ishte shumë i rrezikshëm nga krahët dhe pati problem në daljen në kundërsulm, që ne prisim të dilim në kundërsulm, po kjo gjë nuk realizua për arsye se portugezët u mbrojtën shumë mirë dhe kjo ishte e vështirë për të dalë. Barazimi do kishte qenë një rezultat i favorshëm për ne, por jo se mund të themi që ishte një rezultat i drejtë, pasi portugezët e dominuan ndeshjen nga fillimi deri në fund. Ne vërtet patëm një traversë të cigalleshit, por të njëjtën gjë patën edhe portugezët me Nanin në fillim të pjesës parë. Por përveç këtyre ishin edhe disa raste që u pritën në mënyrë të shkëlqyer nga Berisha. Vërtet është një humbje që dhem që djeg, deklaroi trajneri De Biasi pas ndeshjes, por futbolli kështu e ka, domethënë mund të fitosh, por edhe mund të mbasësh në sekondat e fundit. Fati ka qenë me ne në të gjitha këto ndeshje eliminatore, por na tradhtovi në sekondat e fundit në ndeshjen me Portugalinë. A do ta trajtoj pak më gjerë këtë aspekt përsa i përket rezultatit? Gjithsesi, Xhevdet, ishte një Shqipëri me dy fytyra kjo në këto dy ndeshje të fundit eliminatore? Duke parë kundërshtarët, prishmërit e mija personale në kurse ishin shumë të larta për këto dy ndeshje, por prishmërit u rritën pas barazimit me Danimarkën, barazimi i cili atyre në kurse u bëri shumë punë, por se Shqipëria si bëri shumë punë duke rritur shanset për kualifikim të drejtë për drejtë në kampionatin evropian Francë 2016. Ndërkohë në ndeshje me Portugalinë erdhi më të karikuar, me shumë besim, me një presion të ulur duke parë ndeshjen e parë që zhvillua, ku Danimarka mori sërish barazim me Armeninë, një barazim që na dha më shumë shpresë duke u futur me një rezultat të favorshëm. Ne mund dilni me dy rezultate ku mund të ishim të fituar, me fitoren që nuk diskutohet, me Portugalinë që ishim shumë të fituar, por edhe me barazimin ishte një fitore e madhe për Shqipërinë. Presioni duket sikur rat, ato e morën domethënë me rezultat në kokë ndeshjen, sikur duan të luajnë për barazim dhe kjo besoj se e dëmtoi ndeshjen. E dëmtoi kombëtaren ton kur futet thjesht për të mbajtur barazimin. Kjo e bëri pak pasive duke parë edhe në lojë, domethënë që portugezët ishin vazhdimisht në sulm, morën kontrollin e lojës në pjesën e parë duke ditur dhe potencialin e lojtarëve që kanë në klub. Ishin shumë të rrezikshëm pjesën e parë, pjesën e dytë ashtu e nisën, por u duk sikur Shqipëria do ta përfundonte në sulm. Pastaj ndodhi ajo që ndodhi, që ti thej që do të trajtojmë më vonë, por shpresoj që shpresat e Shqipërisë janë shumë të mëdha për kualifikim, sepse mund të jetë ndër herët e para që ne në dy ndeshjet e fundit e kemi akoma fatin në dorë për të shkuar në një kompeticion shumë të rëndësishëm botëror, siç është edhe Europiani 2016, kompeticion i cili në këtë fazë gjithmonë na gjente duke u luftuar për vendin e 3 ose të 4, ndërsa në këtë moment na gjen që në dy ndeshjet e fundit ne luftojmë për vendin e 2, pse jo edhe për të parën matematikisht. Ne jemi shumë të entuziazmuar, më saktë edhe nuk mund të
edhe ja japim lojtarëve si detyrim dy fitore të fund dy ndeshje të fundit me Serbinë dhe me Armeninë. Gjithsesi sa shanse ka Klajdi që Shqipëria të kualifikohet e dyta ose para më mirë grupit. Me duke fituar play-off-in, le të themi. Duke parë rezultatet e dy ndeshjeve të fundit, domethënë që ishin shumë të rëndësishme për kontarin ton, sidomos ndeshja me Danimarkën, duke llogaritur që Portugalia nuk ishte kundërshtari indirekt, Danimarka ishte kundërshtari indirekt, paktën për të kapur vendin e dytë. Rezultati i Danimarkës është favorizues dhe megjithëse humbëm me Portugalinë, kemi akoma shpresa dhe ndoshta më pak presion. Një fitore si me Serbi dhe me Moldavinë do na çonte në Francë dhe besoj se deri tani jemi mirë, nuk është se edhe vendi i tretë, nëse nuk kualifikohemi për Shqipërinë është një sukses. Duhet të shikojmë ku kemi qenë dhe ku jemi. Në gjitha eliminatoret kemi dalë në vend parafundit me një skuadër që eliminatoret e kaluara deri në fazën që jemi tani bën një paraqitje shumë të mirë, pastaj në tre ndeshjet e fundit ndryshuan fytyrën komplet, shkuam atje ku ishim sërish në vend parafundit, kështu që duke analizuar deri më tani. Barazimi në Danimarkë, që ishte një ndryshim mentaliteti për ne, duke qenë se ndeshjet e rëndësishme i humbi. Ne kemi fituar edhe herë tjera, kemi fituar në Oslo kundër Norvegjisë. Ne kemi fituar herë tjera, po jo në këtë situatë. Jo në këtë situatë duke qenë pretendent, nëse ne mbrëmë për shkak do mund të fitonim me Portugalinë, atëherë sot do ishim vend parë, do flisim ndryshe. Domethënë kualifikimin do ta kishim pothuajse të sigurt dhe do flisim për vendin e parë, po kontara jo nuk është mësuar në këto nivele, nuk besoj se është akoma në atë stat që ta përballoj gjithë presionin si tifozërisë, si fanellës, si vetë rëndësisë kompeticionit dhe besoj që deri tani kanë bërë një paraqitje të mirë. Shpresat janë që të kualifikohemi, besoj një fitore me Serbinë mund të arrijmë në Elbasan Arena, duke qenë se stadiumi i Shkodrës nuk do jetë gati, por betet për të parë. Duhet të shikojmë sigurisht edhe ndeshjen Portugali-Danimark, ajo do jetë shumë e rëndësishme për fatet në kontarës tonë, shpresojnë paktën që Portugalia mos çedoj dhe një barazim do na bënte mirë. Me një fitore me Serbinë ishin kualifikuar dhe shkonin në Moldavi të qetë. Në Armeni. Në Armeni të qetë dhe besoj kualifikimi është afër, po duhet punë dhe duhet që atyre djemve t'ja ulin pak presionin. Presioni atyre dhe pritshmëritë janë shumë të mëdha. Do të thonë kemi kaluar 2-3 shkallë për një edicion dhe edhe ato kanë presion, kanë dëshirë, të jenë ato, ka lojtarë si Cana, Kukeli, Agolli, që nuk është se kanë dhe shumë karierë sportive dhe arritja një kompeticion europian me Shqipërinë do të ishte shumë rëndësishëm, do të ishte një sukses për të. Me sa perceptova në fjallë e Klajdit, kam përshtypje se ka pasur presion, thotë Klajdi Drilon. Sa presion ka pasur ndeshja e dytë, ndeshja Portugalisë, e cila është gatur dje në Elbasan Arena? Është e vërtet që ka patur presion, aq më tepër që barazimi i Danimarkës me Armeninë e bëri si obligim marrë në një rezultat pozitiv ndaj portugezve. Dhe kjo më tepër ndikoi domethënë deri në minutat e fundit që lojtarët në një farë mënyrë edhe trajneri De Biasi deklaroi në konferencën për media që kujtuam se fituam, morëm barazimin këtë ndeshje, domethënë që një pikë ishte fitore për ekipin shqiptar dhe kjo i dha atë goditje fatale në fund duke shkaktuar këtë humbje. Presioni ka qenë i madh në këtë ndeshje, por ne duhet të theksojmë diçka që dy ndeshjet me Portugalinë ose qoftë edhe ndeshja me Danimarkën nuk kanë qenë asnjëherë a priori për ne. Për arsye sepse janë dy kundërshtarë të një niveli të lartë. Të paktën Portugalia ne kemi marrë një fitore në Aveiro dhe humbëm në Elbasan. Pra kemi ndarë një fitore, nga një fitore secila, dhe kjo të marrësh një fitore Portugalisë, kjo është një gjë e madhe dhe është për të vlerësuar. Pasi nuk ndodh shpesh dhe është ekipi favorit, ekipi që në fillim u mendua se do ishte koka e grupit dhe ashtu ndodhi, domethënë. Kanë skuadër lojtarë vërtet cilësor, dhe përveç yllit Cristiano Ronaldo që dihet për cilësitë e tij që mbart. Pra ishte një ndeshje që unë besoj do kishte qenë mirë ta merrnim barazimin, por nuk është domthon fundi botës se ne humbëm, sepse ke fundja humbëm përballë Portugalisë, një kundërshtari të denjë dhe ishte një ndeshje e cila realisht u dominua nga portugezët. Të jemi realist. Në këtë ndeshje ne patëm disa probleme, të paktën në pjesën e parë.
patëm problemen mes fush, nuk patëm mundësi të dilin në lojën e tyre futbolistët. Kjo ndoshta edhe për skemën e përdorur nga tekniku Fernando Santos. Sulmuan shumë nga krahët, mes fusha po çalonte. Mund të them që Kukeli luante shumë në mbrojtje, dushte diçka një mesfushor, një më tepër kreativ në sensin që duhet ishte më sulmues. Ishte diçka, domethënë që me futjen e Bashës në pjesën e dytë, vum re që ndryshoi ritmi i kombëtares, po merreshin disa iniciativa për të dalë në sulm dhe erdhën dhe rastet e cigalleshit. Domethënë që me pak fat edhe mund të kishim shënuar. Një ndeshje në 2-3 ditë, se kam përshtypje se shumë diferencë ngushtë për kombëtaren tonë dhe kam përshtypje se lodhja ndikoi në takimin e dytë me Portugalinë. Kishim pothuajse vetëm një ditë për përgatitje, pasi ata u thuan direkt pas ndeshjes me Danimarkën, edhe vetëm dita e diel. Më përpara kam mbritur kë kombëtare portugeze në Tiranë se sa kombëtare janë. Pikërisht. Pra kombëtare shqiptare kishte shumë pak kohë për të përgatitur, gjë të cilën e ceku edhe trajnerit e Biazi kur dha konferencën për shtyp pas ndeshjes me Danimarkën, tha ne jemi të freskët fizikisht, kemi dy ekipe që mund të jetin në fush, pra Po në fakt Shqipria, në fakt Shqipërisë është edhe stolin e ka shumë përgatitur. Qartë, po në fakt tekniku De Biazi tha fillimisht kështu siç ju sapo pohuat, por gjithsesi luati me të njëjtin formacion që luati dhe 4 dhe 3 ditë më parë temi në Danimarkë. Sigurisht presioni është mbi kombëtarët, nga tifozët, nga federata, nga gjithë shqiptarët kudo që ndodhen, presioni kryesor është edhe mbi De Biazin, pasi një ekip që luan mirë është një rregull i bashkuar i futbollit, nuk mund ta zëvendësosh, edhe duke parë rezultatin pavarësisht se edhe Danimarka ishte dominuese në ndeshjen në Danimarkë, rezultati ishte shumë i mirë për Shqipërinë dhe nuk mund bënte zëvendësime tek ai formacion. Ndërkohë, De Biazi në këtë pjesë ishte shumë merit plot pasi zëvendësimet që bëri ndryshuan ndeshjen. Ai e la rrjedhën e ndeshjes vazhdonte pa problematika dhe bëri disa zëvendësime shumë të rëndësishme që i dhanë ndryshimin ndeshjes, i dhanë edhe një 10-15 minutash Shqipërisë shumë të mirë ku edhe mund të kishim shënuar, ku edhe mund të ishim superior në mbajtjen e topit, ku patëm një qarkullim shumë të mirë, siç e tha dhe kolegu edhe me Bashën, por edhe Roshi ishte shumë më i freskët, duke parë problemin e gashit në krahun e djath, pasi ai kur e shohin duke luajtur në Bazelin ka komplet krah tjetër ku luan, por besoj se Shqipëria nuk humbi nga presioni, humbi nga një fragment, nga një moment ose siç Sana e tha më mirë, humbi nga eksperjenca e një ekipi të madh, i cili e kërkon fitoren deri në momentin e fundit. Presionin për mendimin tim e përballoi shumë mirë ekipi shqiptar. Ne të gjithë besuam se dolëm me një pikë, dolëm me pikën që na çonte në Francë, jo matematikisht, por se na çonte në Francë, sepse në dy ndeshjet në vijim do kishim detyrimin për të marrë. Do ishim më komod le të themi apo jo. Dërkohë për të prekur ato që tha Klajti që e merr si të mirë qenë një fitore me Serbinë, besoj se ajo do të jetë ndeshje shumë delikate. Pasi Serbia në çfarë pikë pamje? Është shumë delikate në Do të ndikoj incidenti për shkak të ndeshjes së vajtjes apo për shkak të tensionit që krijohet në atë ndeshje. Nuk do të ketë tifoz. Nuk do të ketë tifoz serb, por problemi është që ne mund dënohemi për shkak të tifozëve tanë, kujdesi do të jetë shumë i madh. Duke u kujdesur shumë, besoj se në një detaj i vogël mund të bëjë ndryshimin që ne jemi në fokusin në lupën e FIFA-s për të marrë një dënim, pasi vendimi për 3 pikëshin nuk erdhi nga FIFA, erdhi nga CAS-i, pra ato janë si dinatosën një lloj forme me ne, presin diçka të vogël nga ne për të na ndeshkuar. Shpresoj që mos ndodhi. Skenari tjetër është që Serbia në vërtetë është e fundit e grupit me vetëm një pikë, pasi kishte të minus 3 pikë, por nuk është e fundit në cilësi. Serbia ka lojtarë që luajnë me Manchester City, ka lojtarë që luajnë me ekipet më tha, ka lojtarë që luajnë me Chelsea, ka lojtarë të cilët bëjnë diferencën. Ne mund të themi që Portugalia ka Cristiano Ronaldo, por Serbia në grup ka lojtarë më të mirë se Portugalia. Nga lojtarët e gjithë që luajnë në Premier League në Angleze. Luajnë në Premier League, janë shumë të fortë fizikisht, janë profesionistë, nuk ndikohen nga nacionalizmat si kurse e pamë edhe në Serbi, pavarësisht çfarë bëri stadiumi, ata ishin shumë qetë, edhe ndeshja me Serbinë do vendosi fatet tona, besoj edhe nuk është aq e thjeshtë për të marrë 3 pikë me Serbinë. Unë do isha shumë i kënaqur sikurse edhe një pikë merrej me Serbinë, edhe mos kishim asnjë lloj incidenti, të paktën mos dënoheshim. Ka përshtypje se shqiptarët nuk janë aq naiv sepse din shumë mirë që një precedenti vogël do të bëhet shkak për të marrë vendime të tjera. UEFA, por gjithsesi besoj se do ta kalojmë me sukses. Faktikisht në ndeshjen me Portugalin u aplikua dhe ideja që është për shitjen e biletave në ndeshjen me
Kjo është diçka shumë e mirë në ndeshjen me Portugalin, rezultoi shumë saktë. Gjithsesi ka di çfarë ku ka bojë De Biasi ndaj Portugalisë. Unë nuk mund ta them, nuk kemi ne specialist ku ka bojë De Biasi, por për mendimin tim ishte edhe faji De Biasit pjesërisht, më thon po besoj edhe përgatitja e lojtarëve, duke qenë se jemi në shumicën e fillimeve të kampionateve europian. Lojtarët tanë luajnë, nuk kanë arritur formën më të mirë fizike edhe formën më të mirë sportive. Një pjesë e lojtarëve, për shembull Lenjani, Cana, deri në momentet e fundit ishin, nuk dinin ku ishin. Kanë ndryshuar skuadër, po ashtu dhe Abrashi, dhe besoj që më shumë se sa faji De Biasit, skuadra nuk ishte si ajo në ndeshjet e tjera. Të paktën në syrin tim, loja nga krahu kishte shumë probleme. Agolli dhe Lenjani nuk ishin ato që ishin për shumë ndeshin me Danimarkën në Elbasan Arena. Thonë Crown Might me Danimarkën ka qenë një ditë shumë të mirë atë natë. Po ashtu edhe mungesa e Hysaj ndikoi goxhat. Hysaj është një lojtar që merr fundoren, krosson dhe mungesa e tij ndikoi goxhat. Paktën në Crown e Djath, Xhimishti bëri një paraqitje shumë të mirë. Po ashtu edhe Ajeti, po më thon paktën eksperjenca. Gjithsesi paktën ata dhe emocionet e tyre. Ishin emocionet e eksperjenca. Për të presionit edhe emocionet janë të tepëta kanë për shkak. Edhe loja në një ndeshje decisive siç ishte ajo Portugalis Drilon apo ajo. Unë të paktën nuk mendoj se mund të themi që ishte faji De Biasit, për arsye sepse në rast se ai gol nuk do kishte ardhur në minutat e fundit, atëherë ne do flisim për një sukses, do flisim që i doli skema, gjithçka deri tani e ka bërë mirë. Po, tani ka ndryshuar kohat e futbollit, sepse tani luhet për punë pikësh edhe është futbolli më tepër shans se sa futboll. Jo, është shans, po është edhe punë, domethënë shans. Patjetër që është shah, gjithmonë është shah, edhe po ta shikojmë De Biasi nuk rrezikovi pasi u fol që Kaçe do ta niste titullar, por përsëri preferovi Kukelin, pasi është një lojtar që mbron shumë mirë. Ndërsa Kaçe ose Basha që hyri në pjesën e dytë janë lojtarë që janë të aftë me topin dhe dinë të sulmojnë mirë, por çalojnë në mbrojtje. Duhet të bëhet sipas të ndryshimet pak më herët. Ndryshimi unë nuk po them sepse ndryshimi i Bashës erdhi në momentin e dur dhe pam që bëri diferencën, por loja qëndron që ai gol erdhi domethënë në një moment shumë të vështirë. Në rast se do kishte qenë në fillim të pjesës së dytë ose edhe në pjesën e parë, atëherë mund të flitshim për zvendësime, mund të flisim pse ndodhi kjo, por ishte një gol që mund të themi që mund ishte evituar. Pasi ishte një top që mund largohej më mirë nga Cana, por edhe vet kapiteni e pranoi që mendova që ta triqja më tepër skuadrën sepse nuk kishte asnjë lojtar në atë moment. Ishte diçka që ndodhi Në një moment që nuk pritej, domethënë, edhe mund të themi që kjo euforia që menduan se morën barazimin në një farë mënyrë i shokoi dhe solli këtë gol që erdhi në ato sekonda që nuk pritej. Ndoshta do kishte qenë një mbulim më i mirë nga mbrojtja, por në ato moment ishin katër lojtarë portugezë, të gjithë tentuan që të shnonin me kokë. Ndoshta dhe më të mirë fizikisht sollën atë gol. Po çuditërisht ishte lojtari më shtat shkurtër, ishte Miguel Beloza i që ndërshkoi Shqipërinë në sekondat e fundit të asaj përballje. Por duhet të themi që ishte në kornën e fundit ka përshtypjes se do të ishte marr masa më të rrepta dhe më konkrete nga ana e mbrojtjes. Gjithatë mund të akuzojmë mbrojtjen për humbjen e mbrojtshme. Mbrojtjen mund të akuzojmë vetëm për humbje përqendrimi, pasi për 1 minutë 20 sa sekonda lojsa kishin mbetur, mbrojtja mund me mishën e shpirt mund ta mbante atë, porse sikurse po themi gjithë, sikurse menduam ne gjithë, menduam se e morëm barazimin. Këtu futet ajo që thash edhe pak më parë, pra eksperjenca, pasi ekipi i madh mendon deri sekondën në fundit që ka lojë, derisa bjerë Bilbili, domethënë, shpreson të fitojë, edhe mbrohet që mos të humbas ndeshjen. Ndërkohë Shqipëria e mori të mirë qenë, siç duket, kryesisht mbrojtja që tashmë e arritëm qëllimin, e morëm një pikë. Dhe në momentin që erdhi krosi, ato ishin të paorganizuar, të qëndrojnë katër lojtarë në qendër të zonës të pambuluar është një gafë shumë e mbrojtjes. Pa përgjeshmërim, le të themi. Mund të kishte bërë ndoshta një ndërhyrje të rrezikshme edhe portieri, pasi portieri favorizohet këto raste. Ka përshtypjen se Berisha ishte disa metra larg, ishte në qendër. Ishte larg, por se në gjithë rastet që ne kemi parë, domethënë portieri kur del në zonë ka një favor shumë të madh. Pakon favorizohet nga arbitra dhe mund të merrte një faull, por se ky është një skenar tjetër që ne mendojmë tani pasi kemi parë golin. Por ndërhyrjen e parë do bënte patjetër mbrojtja. Mbrojtja e cila ishte e sajuar, duke mos i ulur vlerat zëvendësuesve, por se ne kishim mungesa ndaja, sidomos në qendër, edhe Mavra është një lojtar shumë i fortë me kokë. Për mbrojtjen sidomos, por sa e ka dha si sulmuese. Mendoj që ishte shumë gabim i madh i mbrojtjes lëshimin ato sekonda të fundit.
Fajtorin e kemi gjetur, por shpresojmë që të gjejmë edhe rrugën e fitores për të arritur në Francë. Ka disa mundësi ka Shqipëria që të arrijë në Francë. Shqipëria ka dhe dy ndeshje për të luajtur, ndërkohë që matematikisht pyetja është do të ketë kompromis në ndeshjen e Portugalisë me Danimarkën? Nuk besoj, domethënë. Portugalisë nuk e intereson, po ta llogarisim nëse Danimarka fiton, merr vendin e parë në grup dhe Portugalia gjithsesi dakord. Shqipëria është Shqipëria, nuk është Portugalia, po shansi mund ndodhi që ne mund të fitojmë të dy ndeshje. Domethënë duhet të bëhet llogarit matematikisht, domethënë janë kemi edhe 6 pikë lojë, ndërkohë që Portugalia dhe Danimarka e mbyllin me këtë ndeshje. Ja, Portugalia ka një ndeshje me Serbinë. Po gjithsesi pas Danimarkës. Po ka një ndeshje me Serbinë, po Shqipëria ka edhe 6 pikë. Po nuk është e ka sigurt ndeshjen. Ka sigurt ndeshjen e parë, do të thotë ka edhe një ndeshje matematikisht. Ndeshja zhvillohet në Beograd, ndeshja është transfert, kështu që të gjitha janë pritshmëritë. Sa për matematikisht dhe teorikisht shanset i kemi të mira, siç e tham, një fitore në dy ndeshje nuk besoj se është e pamundur. Serbia vërtet ka një skuadër shumë të mirë. Madje ka lojtarë shumë cilësor, klasit botëror dhe europian. Një pjesë e mirë luajnë skuadrat më të mira serisë A në Spanjë apo kudo. Por problemi i Serbisë mendoj është që Serbia ka lojtarë të mirë, por nuk ka një grup. Thonë Shqipëria ka një grup shumë të mirë, ka një grup lojtarësh të bashkuar që Serbia nuk e ka, nuk ka një skuadër të kompakte. Besoj edhe problemet gjatë gjithë të turist grupit, konfliktet mes lojtarëve, me trajnerin, me tifozët, mes federatës, ku ta diun plot probleme të tilla, probleme që në skuadrën tonë nuk ekzistojnë. Normalisht është një ndeshje shumë e vështirë. Ka një tension, do ketë një tension shumë të lartë si për nga ana sportive, po ashtu edhe për çështje historike midis Serbisë, Kosovës dhe nga tensioni i mbartur nga ndeshja që luhet në Beograd. Por besoj që shanset nuk i kemi të qija, shpresojmë që në mos një fitore me Serbinë, do të atëherë shansi fundit mbetet Armenia. Atje do të luftojmë fort. Armenia nuk ka më objektiva. Vendin e fundit në grup besoj do ta. E ka hipotekuar, po gjithsesi Armenia luajti shumë fort përballë Danimarkës, i mëdhe i mori barazimin apo jo? Armenia pavarësisht se nuk kishte objektiva si çdo të katë ditë. Po në të gjitha ndeshjet ka zhvilluar performanca të mira Armenia. Kujtojmë që edhe në Elbasan Arena zhvilloi ndeshje të mirë në pjesën e parë, por problemi i armëve qëndron që është ajo sindroma që ne kemi patur gjatë këtyre viteve, që bëjmë lojë të mirë dhe në fund fare psojmë. Kështu i ndodhi edhe me Portugalinë, kështu i ndodhi me Serbinë, pra që gjithmonë psojnë në fund edhe humbin rezultatin. Unë besoj që shanset e Shqipërisë janë të mira për të kualifikuar, por si ne kemi edhe dy ndeshje, ndërsa danezët kanë vetëm një përballje me Portugalinë që luajnë në Portugali. Në rast se po të bëjmë disa llogari, portugezët fitojnë ose minimalisht marrin një barazim me danezët në Portugali, atëherë shanset tona janë vërtet të mira për të kualifikuar, por si na mjaftojnë dy barazime. Por me Armeninë të gjithë kërkojnë fitoren me Serbinë dhe e shohin si të arritshme këtë fitore për shkak të nacionalizmit, Kosova, Shqipëria, domethënë ajo ngjarje që ndodhi në Beograd. Por unë mendoj që Serbia është një ekip goxha i fortë dhe ka shumë lojtarë të mirë, pavarësisht se ata nuk kanë një grup cilësor domethënë, në sensin që nuk janë të bashkuar si ekipi jon. Pasi ne në skuadër është një frym, është një kohezion që është bashkuar. Nuk ka rëndësi se kush luan, e rëndësishme është që të fitojnë të marrin një rezultat pozitiv. Ndryshe mund të themi për Serbinë, aty ka lojtarë vërtet mirë që luajnë me Chelsea-n, që përbëjnë mes fushën e Chelsea-t, luajnë Serena, luajnë te Manchester City, pra ka vërtet lojtarë shumë cilësor, por problemi qëndron që ato nuk arrin asnjëherë të japin më të mirën nga vetja. Ndesha e fundit luhet në Armeni dhe besoj që pasi Danimarka i ka mbyllur llogaritë, çfarë do lloj rezultati që ka marr me portugezët, atëherë ne shansin e fundit e kemi në Armeni. Në bazë të rezultateve që kanë dalë, aty duhet marrin patjetër fitore, mendoj. Ndesha mes Serbisë dhe Shqipërisë në Beograd, luajtur disa muaj më parë, shkatroi totalisht ëndrat e Serbe për këto eliminatore, le të themi, pasi përveç të humbën 3 pikë dhe u dënuan, ndeshjet pasardhëse nuk është se u zhvilluan në kushtet që pritshin, ishin pa tifozë pjesë e mirë e tyre, ndërkohë që pjesë tjetër kanë luajtur në transfert. Gjithsesi, duke marrë parasysh faktin që shkaktare e këtij sebepi për thyerjen e kësaj ëndre të Serbisë do të vinë serbët për të marrë një hakmarrje këtu në Elbasan, pavarësisht se kanë dalë jashtë çdo objektivi. Serbët edhe sikur mos të kishte ndodhur
asnjëra nga ato që ju thatë, sigurt ishin edhe të parat e grupit, sigurt ishin të kualifikuara, sigurt kishin marrë dhe fitore me nën Serbi. Përsëri, në një ndeshje në Shqipëri ato do të jepin maksimumin. I kanë të gjitha arsyet për qënë të motivuar, sikurse thanë edhe kolegët, qoftë historike, qoftë nuk është se kanë ndonjë mëshirë për shqiptarët edhe në aspektin sportiv, kështu që mendoj që serbët do të jenë super të motivuar për të luajtur kundër Shqipërisë. Të paktën kështu është karikuar situata, ndonëse lojtarët serb nuk është se kanë atë kohezion në grupin e tyre, pasi janë edhe super profesionistë, janë edhe super të kënaqur në klubet e tyre. Ato japin shpirtin e për klube, por nuk është se japin me kombëtarin, diçka e tillë që ndodh me Shqipërinë. Po ti shohësh lojtarët shqiptarë nuk është se janë yje në klubet e tyre, nuk është se janë vendimtarë, Sana ka qenë shumicën e kohës titullar, edhe titullar me kaq më raste le të themi. Ndërkohë lojtarët e Serbisë janë titullar në ekipet ku luajn, por se kur vjen momenti te kombëtare nuk është se kanë atë grup, është një sindrom që ndjek përgjithësi lojtarët ndonjë pasi nuk është se luajn ashtu siç luajn me klubet me kontaren, por se gjithsesi me Serbin, besoj që ky grup do të mblidhet dhe do të mundohet të jap maksimumin për të dëmtuar Shqipërinë dhe jo për të çuar Serbin atje ku pritet, pasi Serbia maksimumi që mund të marrë nga këto eliminatore është të ikë nga vendi i fundit ku ndodhet aktualisht, pasi ndodhet me vetëm një pikë. Por se besoj që Serbia do të bëjë maksimumin e saj për të marrë qoftë një barazim, qoftë një fitore me Shqipërinë, pasi Shqipëria me barazim me Serbinë nuk ka asgjë të sigurt, pasi do të ndodhi barazimi i Danimarkës me Portugalin, na duhet fitoria përsëri me Armeninë, pasi me dy barazime ne barazohemi me pikë me Danimarkën, edhe me gol fushë kundërshtare Danimarka kualifikohet. Ne kemi dy barazime me Danimarkën, por se goli i Danimarkës në lotë fundit në Elbasan Arena, pra edhe ai ishte një lloj ndeshkimi, pavarësisht se kishin ngelur 13 apo 14 minuta lojë, ishte një ndeshkim për Shqipërinë pasi po fitonin me golin e Lejanit, ishin shumë mirë në lojë dhe ajo ishte një pagulësi mbrojtje, ishte një momentin një faulli 11 metrësh për danezët në momentin që s'do shënoi gol, por se u bë gol dhe u epsuam, edhe ky gol ka bërë shumë diferencën. Pavarësisht se morëm një pikë, kemi marrë një gol fushë kundërshtare që mund të bëjë diferencën në kalkulimet e fundit. Mund të jetë shumë përcaktues, pasi mund ta ndajmë pikë barabartë me Danimarkën dhe ne mund të qëndrojmë jashtë. Jo jashtë, jemi në play-off ose kemi shansin tjetër që nëse përmendëm mund dalim edhe më mirë ai grupit. Por se shanset u ulën pas humbjes me Portugalinë, ndërkohë deri në ndeshjen me Portugalinë ne ishim më mira e tretë e grupit, e gjitha grupeve që luajnë në Euro 2016, pasi ekipeve të tjera, siç e dimi, u hiqen 6 pikë që kanë marrë. Sigurisht, janë edhe më tepër skuadra në një grup. Ndërsa Shqipëria, ne do dëshironim që të ishin ndeshje eliminatore edhe me Francën, pasi me Francën kemi marrë 4 pikë. Futisë çështje pikësh, por se me Francën kanë qenë miqësore dhe Shqipëria pra shpresonin që ditët paktën e treta e më mirë e grupit, por tani matematikisht kemi shansin që dalim e dyta e grupit me një fitore. Fitore që mendoj që do të arrihet në Armeni, pas barazimit që mund të marrim me Serbinë në Elbasan Arena. Ka edhe një pjesë e mirë e ekipit ton kombëtar përbohet nga lojtarë kosovarë, të cilët ne të gjithë tashmë ne e dimë historinë me Serbisë dhe Kosovës dhe kanë përshtypjen në fushën e lojës. Do ndikoj ky fakt i patriotizmit, le të themi, tek lojtarët tanë kanë fjalën. Unë besoj më shumë se sa tek lojtarët, do ndikoj tek atmosfera në stadiumin, jashtë stadiumit në Elbasan, pasi duke parë dhe ndeshje me Serbinë, paktën gjithë lojtarët shqiptarë me origjinë nga Kosova ishin shumë të ftohtë, bën një ndeshje shumë të mirë dhe nuk në asnjë moment nuk pash që të mbizotronin emocionet mbi rregull dhe mbi detyrat e trajnerit. Në ato minuta që luajtën në Serbi, paktën pothuajse një pjesë, Shqipëria bën një lojë shumë të mirë, ndoshta qofse ndeshja do kishte vijuar normalisht edhe mund të kishte fituar, paktën ja dy raste me Cana edhe me Mavra pas goditjeve nga këndi. Besoj që shumica lojtarëve me origjinë kosovare që luajnë me kombëtarin ton janë rritur, edukuar dhe stërvitur në Zvicër. Ka një mentalitet tjetër, nuk kanë një mentalitet shqiptar, po ta shikojmë edhe performanca në fushë dhe mënyra si sillen në fushë është ndryshe nga lojtarët shqiptar dhe nuk besoj se do ndikojë. Për aq kohë sa nuk ndikoi Serbinë atë atmosferë që vetëm atmosferë sportive nuk ishte, nuk ka arsye pse të ndikojnë në Elbasan Arena ku nuk do ketë asnjë tifoz serb, do ketë vetëm tifoz shqiptar, do jetë një atmosferë besoj shumë e mirë, do kemë mbështetje nga tifozët dhe normalisht ato do jenë të motivuar për të fituar. Kështu që nuk shoh një arsye për që ato të mbi ngarkohen nga emocionet. Thjesht mund un kam frika ime vetëm është që presioni shumë i madh tani që rëndon mbi kombëtarin ton, paktën një nga dy ndeshjet duhet ta fitojmë që të shkojmë në Francë. Kjo është frika ime që mund ndikojmë nga emocionet e detyrimit për të fituar. Nga emocionet për shkak të përballjes me Serbinë apo probleme historike nuk besoj, duke parë dhe performancë lojtarëve në ndeshjen e parë. Gjithsesi çdo gjë do t'ja lëm fushës,
kemi pak në derin të torë kemi ca muaj kohë, do të shofim dhe formën lojtarve. E rëndësishme është që lojtarët marrin formën e tyre më të mirë. Lenjani marra i tërkthehet, Hysa i tërkthehet nga dëmtimi. Kemi grupin e plotësuar dhe kemi arritur formën më të mirë sportive. Në qofë se skuadra do të performojë si ka performuar në ndeshjet e para, besoj për te gjithave, rezultati që kemi arritur me merit. Kombëtarja jonë në këto eliminatore ka bërë një performancë tjetër, një tjetër nivel, një tjetër mentalitet. Këtë nuk duhet ta mohojmë. Edhe në Portugali fituam me një gol të Bekim Balaj, po bëmë një ndeshje të mirë. Me sa më nuk kujtohet që Portugalia të ketë pas një rast pastër. Rrotulloheshin, kontrollonin lojën, qarkullimin e topit nuk diskutohet, po nuk është se kishin një presion. Më mirë luajtën Elbasan në arena se sa luajtën në Portugali, kështu që nëse skuadra do arrin në formë më të mirë. Dhe shikojmë ndeshjet që ka bërë gjatë gjithë eliminatorëve, paktën ndeshja me Danimarkën, me Portugalinë, edhe ndeshja me Armeninë në Elbasan Arena, ishte një ndeshje që tregoi që kombëtarja jonë tashmë nuk është ai që ka qenë, që nëse pson një gol, pson edhe të tjerët, por e ktheu rezultatin me bindje, me një lojë shumë të mirë. Kështu që urojmë që kombëtarja dhe ato lojtarë që na mungojnë të kthehen në formë më të mirë dhe pranjerit brazilet e duara. Ne shpresojmë ke fitoria, paktën pak mirë do ishte që fitonin që me Serbin, nuk kam besim që mund të fitoj, nuk është se më frikson Serbia duke parë problemet që ato kanë. Kam përshtypjen që motivimi më të madh do ta kishin ndeshjen e parë, që kishin dhe shanse për reale matematikore për të kualifikuar. Në këtë moment besoj që ato nuk kanë as shanse matematikore dhe nuk e di. Nuk është se kam shumë besim që do jenë të motivuar, për aq kohë sa shkataruan eliminatorët e një europiani të tërë, thonë një skuadër shumë cilësore. Dhe shkaku që Shqipëria, po ja? Kjo ishte edhe pyetja që unë... Shqipëria ishte një nga shkaqet, unë nuk besoj si ishte vetëm Shqipëria, sepse pas ndeshjes me Shqipërinë ndolën pa problemet më të mëdha të skuadrës serbe, konflikte brenda lojtarëve me trajnerin dhe një federat totalisht e çorientuar. Do thonë, lojtarët serbë luajnë në skuadra europiane dhe kam përshtypjen nuk përshtaten me mentalitetin që federata serbe e drejton ato, duke parë dhe si edhe mas ndeshjes me Serbinë, lojtarët kishin si edhe mëse normale, mëse korekte, i Ivanove çdo kush nga lojtarët. Kështu që kam përshtypjen që Serbia thjesht mund të karikohet pak për shkaqe historike dhe emocionale, duke parë atmosferën në stadion, po nuk besoj që do ketë motivimin që kishte ndeshjen e parë. Duke qenë se ndeshjen e parë kishin shanse reale, tani nuk kanë asgjë. Janë të humbur, nuk e di. Nuk besoj që duke bërë një analizë të përgjithshme këtyre dy ndeshjeve që kanë mbetur dhe pikëve që janë në dispozicion të skuadrave, drilon nëse para ndeshjes me Portugalin ose le të themi edhe me Danimarkën, Shqipëria kishte 60% të mundësive për të kualifikuar në Francë. Pas këtyre dy ndeshjeve le të themi edhe pas zhvillimit të ndeshjeve në të tjera në grupin tonë, në grupin I, sa përqind të mundësive ka Shqipëria për të prerë një biletë në Europianin e Francës 2016. Unë mendoj që të njëjtat shanse janë, pasi duke marr parasysh edhe play-offin, le të themi. Po, edhe play-offin, por si fillim ne duhet të themi që nuk është se ka qenë objektivi jon që ne të marrim pjesë në kualifikueset europiane. Por për të objektivit shqiptar tashmë janë mësuar që ka krijuar mentalitetin e tyre dhe bindje le të themi që është shkruar ideja. Përjashtimin nga ky europian pavarësisht si objektiv duket diçka shumë e madhe apo e çështës. Edhe shumë e arritshme, jemi shumë pranë, pra nuk është do të jetë një zgjinim, është pyetja nëse ne nuk kualifikohemi fare këto eliminatore. Duke vazhduar ato që tha kolegu, pritshmërit nuk është se kanë ndryshuar, edhe përqindja nuk mendoj se kanë ndryshuar, pasi edhe pritshmërit për dy ndeshjet ishin dy ndeshjet më të vështira, ishte ndeshja me Danimarkën ku ne nuk është se prisnim që të fitonim, dëshirojmë të fitonim, por se morëm një pikë shumë e vlerë, pra përqindja besoj se është e njëjtë. Sigurisht e para dy ndeshjeve me Shqipërinë dhe me Danimarkën. Sa po kuptoj po thonë atë që shanset janë të njëjta. Atë që morëm Danimarkën e lam në Portugali sepse aq merituam Danimarkën dhe aq Portugalia. Prishmërit për këto dy ndeshje nuk mund të shkonin për te dy pikëve maksimumi, ne morëm një pikë shumë e vlerë në Danimarkë, mund ta merrim me Portugalinë, por se nuk është se na ka dëmtuar shumë humbja me Portugalinë para se të bënte ndeshje, pasi ne prisnim që të humnim me Portugalinë, nuk është se ishte diçka që se mendonte asnjëri dhe ndodhi. Gjithë prisnim që me Portugalinë bënin një ndeshje të mirë, të merrin rezultat pozitiv, por se humbja me një ekip i cili vazhdimisht ka qëndruar tek 10 që janë më të mirave në botë. Kohë dhe fundit ka pasë ndër lojtarët më të mirë në botë, nuk është se është diçka
që nuk ndodh, ndërkohë duke parë edhe pozicione ku ne ndodhemi aktualisht le të themi. Kështu që prismërit janë që ne të kualifikohemi, shanset janë pothuajse të njëjta si para ndeshjeve me Portugalin edhe me Danimarkën. Mendoj që shanset janë dorën tonë sikur më parë. Një fitore nuk është diçka e pamundur. Ne kemi parë vijimin e ekipit që është gjithmonë rritje. Kemi parë ndeshje me Francën, pavarësisht se ishte ndeshje miqësore, presioni ishte pothuajse zero. Kemi parë një ndeshje të mrekullueshme në Elbasan Arena me Francën, një ndeshje e cila nuk mori vlerë reale pasi ishte miqësore, por se një vlerë të madhe historike. Është një ekip luani me kundra një ekipi kampion bote, dy herë kampion Evrope. Mendoj që Shqipëria e ka plotësisht mundur ta marrë kualifikimin direkt për në Francë, pa dashur të marrë një entuziazëm të tepruar, por se mendoj që më shumë shpresë kam tek një fitore me Armeninë, pasi fitore me Serbinë do na bënte shumë më shumë punë, pasi mbyllim llogaritë që ndeshim me Serbinë, edhe në aspektin historik do na bënte më shumë punë, edhe në aspektin e tifozlikut do na bënte më shumë punë, pasi do festonim jo si me Greqinë 12 apo 15 orë, por me një javë do festonim po të fitonim me Serbinë, se ishin dy të mira bashkë. Trash Serbin, ta shkatrosh Serbin gjithëndrën e saj për të shkuar në Europë, edhe të marrësh kualifikimin pikërisht nga ndeshja me Serbinë. Por unë besoj që kualifikimi do të vijë nga ndeshja me Armeninë, duke parë që kur ne luajmë Armeninë, Danimarka ka mbaruar llogaritë e saj, vetëm është spektatori i dëshpëruar i ndeshjes ndaj Shqipërisë. Shpresojmë faktikisht jetë dëshpëruar sepse matematika nuk na lejon të shprehemi shumë sigurt. Do të jetë spektator i dëshpëruar për vetë faktin që Shqipëria ka vetë në dorë dhe nuk dihet si përfundon ndeshja. Do e nisim me dëshpërim shikimin e kësaj ndeshje. Është qartë, është qartë. Kladi ti si e parashikon më të fortë ndeshjen me Serbinë apo me Armeninë? Për mua të dyja ndeshjet. Duke marrë parasysh faktin që Serbia është më e fortë, por gjithsesi ne luajmë në fushën tonë, ndërkohë që transferta për ne nuk është se kanë qenë gjithmonë. Për të dyja ndeshjet, të dyja ndeshjet janë shumë të vështira, janë shumë të rëndësishme. Nuk mund të bëj një dallim midis Serbisë edhe Armenisë, por ne janë të dyja decisive, po ajo që do etoja është, duke marrë shkallë nga pyetja juaj, kam përshtypjen që ne objektivin tonë e kemi arritur. Dëshira jonë e madhe e gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen është të kualifikohemi, po objektivi i Shqipërisë është arritur. Unë shpresoj që të kualifikohemi, por edhe vendi i tretë nuk do ishte keq, do të marrim parasysh ku kemi qenë, ku jemi, çfarë prodhojmë dhe çfarë bëjmë. Shumica lojtarëve të kombëtarës tonë janë prodhim jo vendas. Eksporti. Jo vendas, luajn, janë rritur, janë trajnuar në klubet tuaja. Ndërkohë që kemi një kampionat me nivel shumë dobët, kemi ekipe zinxhirin inekzistente, shumica të fushave në Shqipëri janë kthyer në pallate, janë privatizuar. Dhe duke marr të gjitha këto bashkë, duke parë dhe performancën e kombëtarës tonë, besoj se edhe vendi i tretë, domethënë nuk është një dështim për ne. Duke krahasuar edhe të gjithë eliminatorët e tjera, edhe performancën e skuadrës, ka një rritje, ka një mentalitet tjetër, nuk është mentaliteti i Shqipërisë që hynte thjesht për të bërë një ndeshje të mirë, është një Shqipëri që hyn për të fituar. Ja rrin si arrin është çështje tjetër, por një Shqipëri që hyn për të fituar në çdo ndeshje, dhuron lojë, bën një lojë të mirë, në mënyrën e saj, ndoshta jo me gjitha skuadrat ne mund të luajmë hapur ball për ball, siç ishte rasti i Portugalisë dhe Danimarkës. Ne jemi Shqipëria, Portugalia është një skuadër e madhe, po besoj në shumicën e ndeshjeve që bën një performancë mirë. Paraqitja jonë është më së mirë, vendi i tretë nuk do ishte keq. Për te do ishte shumë mirë kualifikimi, por jemi brenda objektivit, domethënë brenda objektivit për ato çka kemi investuar, domethënë ne po marrim një produkt që në vet nuk kemi investuar asnjë lek. Domethënë hiqa gollin, cikalleshin. Edhe nuk e di këtë tjetër se nuk po kujtoj. Ndoshta që Lila vërtet është po, patjetër. Po, Lila si fillim që nuk është se kemi shumica lojtarëve janë trajnuar jashtë dhe ne nuk kemi investuar asgjë. Është një produkt. Quadrilion po. Okej, po do të thotë domthonjë një replikë në një farë mënyrë me kolegun që vërtet nuk është se kemi atë kampionatin që ne vërtet do dëshironim ta kishim, por realisht Sokol Cikalleshi është një lojtar që dy vite më parë ka luajtur me Besën e Kavajës, më pas shkon te Kuksi dhe tani luan ke Başakşehir. Pra është një lojtar që ka dalë nga kampionati jon. E njëjta gjë është edhe me Bekim Balen. Dhe të njëjtën gjë themi edhe me Andi Lilën, Ansi Agoj, Odise Roshi, pra janë lojtarë, Stali që është i thirrur në kombëtare, por pavarësisht se nuk luan, është pjesë e Skënderbeut, portieri, dy portierët e dytë. Pra janë lojtarë që ndoshta ne kërkojmë më shumë dhe gjithmonë kërkon më shumë është më mirë, pasi ke rezultate më të mira, por
nuk mund të themi që kemi një kampionat të dobërt. Pastaj arritja e Skënderbeut në për herë të parë në historinë Kupat e Evropës, kjo është një arritje, mendoj unë, domethënë për kampionatin shqiptar. Kështu që besoj që kampionati shqiptar është forcuar dhe këtë po e tregon domethënë në çdo vit duke parë konkurrencën që lufton jo një ekip, por disa ekipe dhe nga investimet që bëhen, lojtarët që afrohen në merkato dhe objektivat. Një objektiv ishte pjesëmarrja në Kupat e Evropës nga Skënderbeu, ne shpresojmë që pse jo mos e kaloj edhe grupin tashmë, pavarësisht se ka një grup ferri, mund të them. Shikoj, Skënderbeu vërtet ka bërë një skuadër të mirë, por edhe Skënderbeu po ta analizojmë, një pjesë të lojtarëve të saj ka e vin nga kampionati kosovar dhe nuk është se është një prodhim. Pa Berisha, Latifi. Berisha, Latifi, Jashanica. Jashanica, një pjesë e mirë e edhe disa të tjerë, nuk është se janë prodhimi vetë Skënderbeu, dhe më thonë edhe cikë, ne po flasim. Jo, Skënderbeu është një skuadër... Po flasim pa diskutim, dhe më thonë, sot Cikalleshi është në formacion, pa diskutim, është një lojtar shumë i talentuar dhe shumë i mirë, po dje ishe në stolin e rezerve. Unë flasë për boshtin e skuadrës, boshti i skuadrës kombëtare shqiptare, dhe më thonë, nuk janë lojtarët nga kampionati shqiptar, hiqja golin, edhe Lilën, dhe më thonë që kanë qenë vazhdimisht në formacion, si Balaj, si Roshi, si Cikalleshi, jonë është do ndeshje, do me thonë kanë qenë lojtarë të formacionit pas. Unë nuk e vura në diskutim që kampionati shqiptar ka një rritje, unë thash që ne për këtë kombëtare kemi investuar shumë pak dhe kemi marrë shumë më shumë se që kemi investuar. Do me thonë shumisa lojtarve, edhe atyre që kemi stol, si Kaqe, si Basha, apo lojtarë tjerë, nuk janë prodhimi kampionati shqiptar, nuk janë investimi klubeve shqiptare, janë investimi skuadrave europiane që kanë dëshirën dhe kanë zgjedhur të luajnë për fanin e Shqipërisë. Kjo është ajo që thash unë. Kampionati shqiptar ka rritjen e vet, pa diskutim, po më thonë ne kemi marrë më shumë se ç'kemi dhënë. Më thonë ne nuk më thonë një skuadër Shqipëri që ka një akademi të rish të organizuar. Më thonë një skuadër Shqipëri që ka një klub të strukturuar nga halka e parë tek e fundit. Dhe hajde të flasim pastaj që çka kemi investuar ne dhe çka po marrim. Do të thotë Skënderbeu që është kampion. Do të thotë është kundërta, domethënë kam ne kemi Superliga japim më tepër po nuk marrim atë që duhet. Ndërkohë që me kombëtaren domethënë investimi jon si shtet, domethënë si Shqipëri dhe si kampion. Në Shqipëria është minimal në këtë kombëtare, domethënë shumica lojtarëve që luajnë me ne janë rritur në kampionatet europiane dhe në vendet europiane. Qose dane ta thash, qose dane analizosh gjithë skuadrën shqiptare dhe Skënderbeu që sot është skuadra më organizuar në Shqipëri, me pjesëmarrjen Kupat Evropës do ketë dhe financat më të mira Shqipëri, të paktën për shumë vite, për disa vite tjera do jetë një nga skuadrat më të mira, nuk ka një president, zoti Takaj është një sponsor, nuk e ka privatizuar Skënderbeu, kështu që shumica e skuadrës shqiptare e ka në ajër komplet, pa president, sot tësh, nesër sërsh, nesër Takaj ka dëshirë të ikë nga Skënderbeu, Skënderbeu përfundon kategori 2, ashtu siç e mori para 5 vitesh, 6 vitesh që po binte kategori 2 dhe nxori kampion 5 vite më radh. Kjo është Shqipëria. Doli Partizani, kategori 2 u ngjit prap, erdhi Korça, domethënë Shqipëri nuk është se ti ke tre skuadra me traditë, le të themi, ato që janë, ose paktën janë financiarisht janë të kompletuara. Ti nuk ke një skuadër si thuash, domethënë ne po flasim Skënderbeu, nuk ke një skuadër ti si Dinamo Zagrebi që ka një fidanishte që prodhon çdo vit talente dhe ishet në Evropë dhe sot por furnizon Kroacinë që është pretendente në grupin e saj. Nuk e kemi këtë skuadër. Kroacia prodhon dhe ka atë kombëtare. Ne nuk kemi prodhuar asgjë dhe po marrim këtë produkt që na ka ardhur gati. Kjo është ideja ime. Nuk po vjen diskutim rritjen e kampionatit shqiptar. Ne nuk kemi një Dinamo Zagreb, nuk kemi ku ta diun një skuadër tjetër që të investojë këtë rritje. Ne kemi skuadra që sot, ja, këtë vit janë kampion, luajn Kupat Evropës, vitin tjetër ke kategori 2, janë pa president. Kjo është çështje financës, por gjithsesi do doja emisionin ton pothuajse po vjen fundi pak nga pak dhe do doja ta mbyllem me kombëtare gjithë dhe pyetja e fundit është për ju. Ndodhemi këtu ku ndodhemi në këtë eliminatore. Kombëtarja për së vërtetës duhet t'japi makun, ka dhënë maksimumin e saj si grup, le të themi, dhe si skuadër dhe ka arritur, le të themi, edhe me merita deri në këto momente ku ajo ndodhet. Jemi vetëm pak larg gëndrës së çdo shqiptari apo edhe të skuadrës tonë përfaqësuese që është kualifikimi në Euro 2016 të Francës, por duke marrë parasysh gjendje ku ndodhet skuadra jonë kombëtare dhe pozicioni ku ajo ndodhet, ka krijuar një impakt negativ përsa i përket tifozërisë? Tifozëria, siç e pam edhe
në post ndeshjen me Portugalin nuk është as pak e mërzitur me kombëtarën shqiptare, pasi nuk mund të hidhen poshtë gjithë ato emocione pozitive që nga ata ishte që gjithë shqiptarët le të themi të tashi ose mund të bësh vazhdimin. Nuk janë të zhgënjur nga kombëtarja duke parë. Jo, nuk janë të zhgënjur nga kombëtarja, por frika ime e madhe është përfundimi i këtij udhtimi jo në rrugën e duhur, le të themi larg qoftë një skualifikim i mundshëm. Ne skualifikimin po e morëm do e marrim pas 4 ndeshjesh, skenari më i keq i mundshëm. Skenari më i keq i mundshëm, po diçka që ekziston. Kemi edhe dy ndeshje play-offi që nuk i shpresojmë që t'i bëjmë. Ndeshjet e play-offit kanë një presion shumë të mbingarkuar pasi duhet eksperiencë shumë e madhe për të përgatitur ndeshje direkte, sidomos në rang kombëtarësh pasi angazhohen gjithë shteti për të organizuar një ndeshje play-offi. Në momentin që ne kemi alternativa shumë të frikshme me përmunda bje play-offi. Kemi një Holland që në grupin e saj është në vëndin e 4, mund të kapi maksimumi vëndin e 3 dhe mund të bim play-off me Hollandën. Kemi ekipe tjera, Kroaci, kemi Hungari, janë disa ekipe, po... Shpresoj që mos shkojnë tek play-offi, por se edhe po shkuam tek play-offi, shqiptarët e mirë kuptojnë shumë mirë, domethënë që mundësia e Shqipërisë deri aty ishte. Ka pse jemi keq ushqyer deri tani me idenë se do të shkojmë patjetër në Francë. Kjo që ishte edhe pyetja. Shpresoj që mos do të ketë dëshpërim, duhet të rrimë këmbë në tokë, siç e tha edhe kolegët, pritshmëritë janë arritur, pavarësisht se pritshmëritë rriten duke parë kombëtarën, duke parë dhe pikët, që pikët po t'i analizojmë nuk është se kemi kozosh fundi emisionit, po t'i analizojmë gjithë ndeshjet, më shumë na ka ndihmuar fati se kemi marrë fitore. Kemi marrë një fitore me Serbinë në tavolinë, domethënë që po të vazhdonte ndeshja nuk e dim si të shkonte. Kemi marrë një fitore me Portugalinë që nuk e priste asnjëri, domethënë akoma s'kishin mbaruar pushimet, vetëm kur ulëm duke parë ndeshjen dhe pam që Shqipëria po fiton, domethënë nuk e priste njëri që të fitonin, qoftë edhe nga ndërsimi i portugezëve, nuk kishin lojtarë më të mirë në fush, nuk kishin një mobilizim për Shqipërinë pasi e menduan një ekip shumë të dobët dhe morën fitore me Portugalinë. Kemi marrë një fitore me Armeninë që është e vetmja ndeshje që është fituar me mishë me shpirt nga Shqipëria, ku kemi marrë 3 pikësha po flas. Me Armeninë minutat e fundit, pasi kemi kthyer ndeshjen herë e parë në histori që Shqipëria kthej një ndeshje zyrtare. Kemi marrë edhe një pikë me Danimarkën që Danimarka luajti më mirë se ne. Pritëm që të marrim një pikë me Portugalinë që pothuajse arritëm, por se këto pikë që Shqipëria ka mbledhur janë edhe çështje fati, por se jo rasti Shqipëria është këtu, ka edhe një grup shumë të mirë. Grupi ku ne militojmë është shumë i vështirë me ekipe shumë të dhaja, por tani diferencat janë zhdukur edhe për shkak pikësh, por shpresoj që kombëtarja na ka nderuar deri këtu ku ka arritur, shpresojmë që të shkojnë në Francë edhe të gëzohen gjithë shqiptarët, ta mbajnë entuziazëm, por se edhe po nuk shkojnë kombëtarja shqiptare në Francë, ne do të jemi më të përgatitur për eliminatorët e botërorit Rusi 2018, kështu që nuk mendoj se tifozët do lënë balt kombëtarin me një mos kualifikim në Francë. I urojmë kombëtarës më të mirat në këto dy ndeshjet e mbetura dhe nëse s'keni diçka tjetër nuk ngelet gjë tjetër veçse t'u falenderoj që ju kisha në studio. Faleminderit Drilon Xhepollari, faleminderit Xhevdet Spaju, faleminderit Kadi Bodi. Të nderuar të rishikues, këtu i ka ardhur fundi emisionit tonë. Mirë takofshim të ardhmen. Natën e mirë.